teksa familjarët e viktimës Arbeleshi nuk kanë tërhequr trupin e tij nga morgu i Tiranës, nga frika e hakmarrjes. Instituti i Mjekësisë Ligjore ka kërkuar prokurorisë së Elbasanit leje për të varrosur të dënuarin me burgim të përjetshëm. Arbeleshi u ekzekutua në qelinë e tij në burgun e sigurisë së lartë të Peqinit, nga Sokol Mjacaj, ku mbeti i plagosur edhe i burgosur i tjetër i ndrit shaqja, për shkak të kohës që ka kaluar sipas ligjit. Instituti i Mjekësisë Ligjore i është drejtuar prokurorisë me këtë kërkesë për t'i marrë leje për të vijuar me procedurat për varrimin. Sipas hetimeve të drejtanishme, dyshohet se Mjacaj vrau Leshin kundrejt pagesës. Megjithatë, ende nuk është zbardhur kush e urdhëroi këtë krim. Mjacaj ka dhënë disa dëshmi përpara hetuesve, duke thënë se ai kishte konflikt me Leshin, por këto alibi nuk kanë qenë të besueshme për hetuesit. Autori i vrasjes Sokol Mjacaj, viktima Arben Leshi dhe i plagosuri Indrit Shaqja, janë tre persona me rekorde të theksuara kriminale në fushën e vrasjeve, arsye për të cilën të tre ishin të dënuar me burgim të përjetshëm.